parë, qysh, a e dëshë ti prej fillimet që keme parëdu asimimin në jimë në Belgrad, ajo në diçka që pjesë e kulturës, shkollës, mesme, një pedagogik për fakultet? Po, me qenë se kishim disa kolegë para prakisht në Beograd, ishte Muslim Ulliqi dhe Rëgje Ferri, Tahir Emra. Atëherë nevojat në Kosovë ishin të mëdha. Edhe duhej që ato të përmbyllnim të gjithë, nuk mjaftonte me një, dy, tre. Kështu që ma merë ke mendja se do të ketë edhe për mu, diku vend, edhe do të isha edhe une i nevojshëm për artin e Kosovës nesër. Për në edhe vendosa edhe arrita një knaqësi në punën time gjatë shkullimit mesëm, me preferencat e kolegëve që kisha më të vjetër, prej profesorëve që jepshin mendim të mirë për mua, dhe prej asaj vetë dëshire që ta arrij edhe një nivel më të lartë të dijes, se dija në art nuk është kur e arrit në, që më thonë, dhe këtu është, ta përsosi sa është e mundun me këtë shkollim, por prap ishte një dilemë si une prap tashti nuk jam aj që do t'i ndimoj prindit. Kthesha prap me mendimin të prindit. Si une tashti në vanë se ta kërkoj të bëhem ndonjë arsimtar në shkollë, t'i ndihmoj prindit, t'i shkolloj vëllezërit, motrat, edhe t'ja heki një barë prindit. Jo, baba më thotë vazhdo në studime, dhe ajo është, do të thotë një sakrificë shumë e madhe, do të sakrifikoj. Ai ka pas një kënaqësi në jetë me ndi edhe të vetvetja, a edhe të atë që do ta ketë brez të ardhshëm. E pata nuhat atë. Kishte një shoqërim të gjithonshëm, se ka qenë edhe futbolleri i parë në ekipin e vllaznimit Gjakovës ka lujt. Dhe më thonë aty ka pas fillu ekipi i parë me te, më proqës i djavët. E kom fotografit në oborën e shpis, time janë mledhë, mana e ka shku, kanë shokët, mana e kanë shku me lujt në fushë të sportit. Dhe kështu që ka pas një gjithanshmeri, kishë qefë këtu gjana me. Dhe aty nuk ka hezitu fare, me më thonë se, shiko, unë të shkullova 5 vjetë në shkollë të artit, edhe tash e kreve, eja, hin punë, ma në gjetë dore, në shka, ja, vazhda ma tutje. Dhe une me ketë, kisha një potencë, përveç ato që kisha absorbu nga ona praktike punës, edhe potencë që ta ndimoj t'i japë edhe dashuri prindit, edhe kuptohet edhe shoqërisë nesër, që këto nuk e kisha mendu. Shoqërisë, si isha në gjendje, edhe nuk ishim në gjendje, që ta mendonim që do t'i kontribuojmë shoqërisë, larga saj, që do t'jemi ne, që do t'i kontribuojmë shoqërisë. Jo, po, do t'i kontribuojmë diçka sa që edhe për të mirën materiale. Që sa të mirët materiale më jenë sekundare, a sa ajo primarja është. Me boni ekspozit jashtë, me mu vlerësu mirë, si Kosovar, si Shqiptar nga Kosova. Kështu që atër
u vendosa pa tjetër me shku në Beograd edhe me vazhdu studimet. Ishte situata mbas ramjes së Rankovicit. Ishin vitet kur jo, 63. Edhe une kisha një bot kuptim që do të kem probleme në Beograd ku të shkoj. Isha përgatit për probleme. Po mirë, ato dilnin e humbëshin. Edhe isha fokusuar në punën eksakte me artin që do të zhvilloj në fakultet. E nuk droja me bisedat me atë që ka ndodheshin rësmeje. Në pranim vitit par, ndodhe një befasi aty një kolegë që jep ke provimin pranus në Beograd, ishte pranë meje, pranë kishim shtafelaja të cukur kë, dhe vizatoshim një model gjallë deri këtu pozicion të kësisojit. Dhe ne e vizatonim. A ishte nga krahoj i djathti imi, me një mashne, i veshur me pantola të hekurosen, këpucat mundeshi lirisht me i kre flokt me pa pasyr. Ishte nga Beogradi, po. Dhe une rëndomt një djalësh nga Kosova, modest, i veshur, por jo, në atë gjendje, po, se prindi kishte kujdes edhe në veshëmbathje, në gjitha ato, tjep, jo, naj, po vetë une i kërkoja, jo të nivellit lartë, po nivellit, gjithmonë kisha parasysh se nuk jenë partë lekti mija, po ato që duhet ta, kurse edhe prindin. Një veshje normale. Dhe vizatova modelin. Vizaton të edhe ky Beogradit. Unë e vizatova shpejt, kisha përvoj. A ishte me një shkollë të kurs dy vjeqarë, si shkollë e lartë, ishte ajo, i thëshin shumë ato vaqë ka shkolla, i thëshin një shkollë si e mes me dy vjeqarë, ashtu, e lartë, si shkollë e mes me dy vjeqarë, kurse. Edhe unë e dalim në pushim, në provim pranus, dalim të gjithë në pushim dhe kthehem. Në kandin e djathë, në tha profesori, shënoni emrin që ju di se kush jeni dhe si po vizetoni. Adi, që ju njofë. Edhe une e shkrua emrin, Fatmir Krypa. Ta din se me, ato e legjëshin U, Krupa. Edhe unë e shkruva ashtu edhe e kum diplomu me Krypa. Edhe kur kthehem, e shof për fundi emrit të vizatu me një shar. Shar, asi gjatë që sharagjit sharojnë drunë. Dorës, një sharë dorës të madhe ato. Po, e shof e kish vizatu për funi emrit sharën. Edhe une i thëm, Darko, thash, kush e ka vizatu këte? A mësë ki pa? A i bëkthejet, thot, pse? Thëm, që shmërë pse sharën, dhe të shkon është ja? Tha, kja është simbolit, zashtit një znak, emblema jote. Së kuptoja zashtit një znak, që ka është sërbisht. Se kisha kuptu, nuk i kishim bo në shkollë të mes me këto gjanat. Edhe se dija që ka është, por duke se nuk ka një shenjë mirë, dhe më thonë është një emblema jote, ja. Sharagji.
shabëtën ti artin, ti e sharagji. Tha, unë e ta kom vizatu. Edhe unë e fshiba. Edhe mandene, si me himën në fjalmete, prëmën pranus, si me himën fjalmete. Nese, u kry përvimi pranus, a i kishte kalu. Po, kishte kalu, shkallën e parë. Kishte kalu, po, shkallën e parë. Edhe tashti une e përcjela. A i kishte drejtimin e pikturës. Vinte dhe nuk vinte. Ju au përcaktu? Ha, pardon, jo, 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 pasa qenë, jo, pasa qenë një shok tjetër, që pasa kalu ky, darku, pasa ranë për imë. Edhe, po vjen dita e hane, kur mërshim rezultatin. Do thëtë, punu më deqëtunën, një avdit, edhe atje, 5 dit, 4 dit, e hone, marte, mërkurë, hajte, premte, 5 dit, dhe tani një mërshim në thënë se nërën 8 mëngjes do del rezultati. Unë shkoj nërën 8:30 prej Kurreshtis, sa më shpeta, me pa rezultatin, kur e shof listat ishin dalë, ishin shumë. E gjoj, Fatmir Krypa. O bo, tash ke lipi une. Darko Glishic. Dek, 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 nuk ka. Këshyri në listën tjetër, Darko Glishic, tik, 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 s'ka. Këshyri në listën tjetër, Darko Glishic, nuk ka. A, thash, thash, që nuk e kam, thash, qatë idiot me, pa, mo, me sy, qatë po, qatë prepotent, po. Qatë shovinist, po. Edhe, unë e tashti me plot optimizm, me plot gaz, me plot, po, po shkoj, punëgjitem për dalë për i fakultetit, një 50 metrë, jo, një 20 metrë aty për i fakultetit, aty është një e kafe, kafiteri, kafe, ku Branislav Nushiqi, Dositej Obradovici, këta shkrimtarë serb, aty janë vendos, janë ulli, kanë bisedu, kanë shkru, kanë meditu, aty kanë gjetë frymëzimet me njerëz dhe e kanë ruajt asisoj çfarë ka qenë para 200 kusur vjetë. Ashtu. 300 vjetë, e kanë rujt, ashtu. Sa dhe ki, në Beograd, e kumë këshyrë një internet një dit, ka është maru në dërtesa 10 katëshe, ajo ka ngell e tilë. Sa e kumë shku dhe para luftës, kumë shku e kumë vizitu, edhe tash pash në internet ishte ashtu, ishte maru një dërtesë shumë katëshe, ajo ishte ashtu me atë ngjyrë. Kre. Po dalin kjo darku me një 3-4 shokë, kishin quka me marë pakës, se a do të kalojmë, as do të kalojmë, kishin shku, kishin quka një gota, dyja, treja, ishin tremnu, ishin të qesh, ha, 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 hi, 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 po njeni me tjetërin, kur pishof që darko, thash sa mirë, sa mirë, edhe po vinë ata, une po ngjitem për pjetë, ata po vinë me pa, me shiqua rezultatin. Edhe une, po vjen aty ofër një 7-8 metra, po ja boj me zotë lartë. Darko! Ki kalu! Po, sërbisht, dhe po. Aj, thët, më të vërtit, edhe me buzagat, po vjen me më përqaf. Po, adhe, shë e këte e në diftyrësja, kisha rruha, isha më ka thonë mua, fare. Po, po vjen me më përqaf, adi si falimin derit, adi po,
Edhe tu nga me më përqaf mu dhe unë e polorë ju si ja boj banale, u mojë dhe një banale, një fjallë ja rëjë, thash atë sharë, thash, që ma ki vizatu mu, thash aty, thash ko merë, thash e dile shara drunë, thash, se të presin, thash ty, thash Beogradi me sharu drunë, thash. A unë do të shkoj, thash, me studiu, thash, do studioj, thash, që ditën e hane atje, thash, do të regjistrojme, do të... E ti, thash, ko me ratë sharën, thash, ma kur se këm panë Beograd. 5 vjetë këm qëndru, kur se këm panë Beograd. Që kjo është i raport për ju e në Beograd? Që delë shëtë për një qytetit vogël? Po, shiko, të ashtë ishte... Po, ne kishim qenë eskurzion, një dy herë, kemi qenë eskurzion. Këm pas një huri muzeu, të galerit muzeun, i kim pas vizitu, Kalemegdanin, qytetin, Terazini, e dishim ati, por me gjitha të qëndrojsh, të shofish ma përsafrëmi njerëzit, bisiduesh me ta, ndryshë është. Dhe ajo ishte një scenë hidhur që më ndodhi, por fatbarësisht ishte për mu një udhërefim i ri që më ndodhi në atë fazë. Dhe u deshke gjithni me pas parasysh, se kom edhe darka tjerë, janë, nuk janë me emën e mbjemen të njëjtë, po ka me pas të tilë që këmë me pas. Dhe unë e këmë qenë me Agim Qafdrabashën të ndjerë, kolegën e këmë pas shokën në shkollë të mesme, kemi qenë atë, edhe në provimin vetëm në dy, që kënë edhe tre prej Kosovës tjerë, edhe ranë. Edhe në dy, edhe në provimin, Agimi nuk mujtë me gjithë bursë, nuk ishte mundësi materiale më ardhë, dhe vardova vetëm unë vitin e parë. Unë e shkova në vitin e dytë, Agimi tek atëherë erdhë vitin e parë, kishte gjithë bursë. Dhe kështu që unë vazhdova i vetëm në gjenerat ka një ishim. Në gjenerat ishte vetëm Shqyqën Imani, në gjenerat ishte vetëm Regjeferi, në gjenerat ishte vetëm Agim Qafdrabasha. Qështu ishim ka një. Dhe të thëmë të vërtetën, duhej luesh politik që atëherë. Të bosh i mirë me profesion, të bosh i mirë me shëshri, dhe mos t'japish fort vetit diçka mës mu të regu potencën e artit mës mi ushit mëmësën, nuk e dërojshin, por kur ishte diçka mirë profesorat të thëshin. Kujtohet vitin e parë, profesori kishim për landin elemente dhe ishte ba një muj dit, profesori që në nëton të javë për javë. Në kishte thonë, gjdo detyr do t'ju nëtoj. Edhe ne ato detyra për gjdo fillim orës ja të regojshim dhe aj i nëtojnë të edhe nuk nga të regon të i herë. Në fund mujit, kërë bo një mujit dit, tha, ju komunikoj, tha, rezultatet e mujit parë. Gjithë se cilit. Pre javës parë, dit e java e sënë, qme e fundit, do t'ju të regoj notat. 4 nota. Filan fisteku. Notën 6, 7, 8, 10. Kuptohet. 5, eventualisht. Dhe thashtë unë kapi një dridhë me thëshat dreqi, hëngë, thashtë, kus, në të regoj ke javë për javë, bëllin njëri mësohet, thashtë shëqoj shë kolegët, afer me, adi thashtë kishin fillu një mujtë dit, adi paka shumë njëfëshin, adi pikajt e si e nej komplimenta, nej punë mire, adi thashtë, u mundoshe ti të bashkë me punë,
i mirë, që t'i bishë në synë se, a ishe i bukër te, a ishe i bukër, Beogradi madhe ishte, po, edhe, kur po thëtë, Krypa Fatmir, a me i, a di, e manda e po më thëtë, pse tha, Krypa tha ti, pse nuk e thu, qysh e kimbi emin, se kishte studiu në Francë, akademinë. Edhe atë ishte gdhanë, ishte gëgja, ishte bukur, kishte arrit një farë qytetërimi. Nuk ishte sukur disa profesora që ishtin mandrishe. A kishte një diapazon, edhe kishte një kulturë, një bisedë, një korespondencë me studentin, ma nivel qytetërimit. Edhe ato profesionale, po se po, që e kishte si landë. Tha, si ki, tha, si qurës, tha, si është në bjemë një ju i plotë. Thash, po i tregoj, Fatmir Krypa. Thash, po, sukur ta shënoj, ta shkruj. Thash, me ypsilon, ju du të ma ledzoni u. E uja në gjurë shqipa është për gërnarej, tha fjallet pak ndotën. Nuk është e mirë. Thash e ngjuan shqipe i thon edhe kryp edhe kryp. Thash nuk prish pun edhe për ashtu edhe për kështu. Tha rregull tha. Thash çështja ju tha. Po tha të shiqojmë tha. Pyta tha vetëm si për koreshti tha. Po tha të shiqojmë tha. Ju tha keni notën 9. Keni notën 10. Pishon kryt, keni notën 10, edhe keni notën 10, që do të thëtë 30 që një nëndëshë. Edhe kërkuj se kishtë të thonë këtu nota, deri atëherë. Edhe ishte tu e komuniku notat, kishte hala, me i komuniku kolegëve tjerë, si ishte fundi, si isha i fundit, unë se me ABC shkom, dhe. Sa, ti e shtyll, a shefat shtyll në klasë aty. Dhe une, pi këthej kryt e pishof, për thëm, tash vetë me vetë, qa për thëtë farë kryforti, a farë ku me di, qa për më dëmë më thonë, me këto rotë ladi. Tha, tis jetë që su kur aja shtylla, e buni një intermecë, që i manë këtë klasën, Ua, pak e tre niva që nuk ka punë e bash. Tha, ti e shtylla e kësoj gjenerate, tha, gjerme tani. Edhe mu, pak e si morretin puplat, fillon me mdal puplat, me një heri, tha, se s'kishe ndryshe. Me forës nuk mund t'i dilëshe balë se kishe qasë janë ka marka në tane onë. E dikush ta bëjke me buzagazë, dikush ta bëjke me kështu, edhe kështi ti duhesh të rrush. Duhesh, ti jesh diplomat, pa qenë diplomat me profesion. Po bësh një farë amateri diplomat edhe të mësu shkollë. Për me mujtë me egzistu me një rreth normal. Se ti më shemë me që kokën e me qenë dikush e aty, për kush me të mbrojt? Kush me të mbrojt? Jo. Ti u dëshemi një mu, kolegut, në falë që po të ndimoj, a di diçka, ose me i tërgu diçka kurse ka mirë, fala, faleminderit, ose me i ndimu praktikisht, ose me i dhëmë fërë sugjerimi. Këto ishën ato që prej te e përqin, kolegu të anë, dhe normal që fitojshë një do sa do të vogël si patie, se s'kishë ndryshë. Thasha bukurin ti bënu ashtu, gjendë flamena, ne, bëj shë punë, badi hava. Edhe sa që une pak umunova me kupju një kolegë, një ko, me i majtë flokë, se kisha shumë flokë. Edhe fillova të bëj një prerjet flokët, kështu me prerë. Kur fillon, ej, pi kupion, tha,
tasin, tasi që e okune, ta pikopjani, ta pikopjani, a, që tasa e vogli, a, që a ishte maj vjetër, se une kishte ardhë me studiu disa vjetë, e kishte një 10 vjetë maj vjetër, se une. Po, edhe pikopjani, që tasa e vogli, a, të nese, të une, po ndru frizurën, ndryshe, thash, mos të binë sykë, thash, thash, si, mos të kopjaj, se, Edhe doli thasht jam unë, thasht, gjithë shysh thasht me qenë unë, thasht. Edhe ashtu u kry edhe shkolla parë, edhe me një afërsi me kolegët, me profesora, më kishin thonë, kolegët më vjetër, shiko, se të ndodhë diçka të je I monitorum shumë. Të vlerësojnë shumë, edhe notat të qesin gjithë të regjistrojnë, gjdo punim të anotojnë. Edhe mëso të regohu, edhe une atë e kisha marë si rekomandim që ditët e para. Edhe e kreva vitin e dytë me qëtë përshtypje. Ja, ata ishin nga Beogradi, ishin Beograd e profesor të ndryshëm, se cili për landën e vetë. Se cili për landën e vetë, ishte, ishin po 10 profesora, 10 profesora ishin. Edhe, erdë provimi pranus për shkallë dytë. Mu kjo mu gjithë, kjo angazhim me pletë forcen. Dhe filloj erdhen tashti, përveç që ishim na të Beogradit, të akademisë Beogradit, erdhen edhe prej shkollës parë, që ishte Nish, shkolla lartë e Nishit, shkolla lartë e Beogradit, erdhen edhe prej shkollave tjera të larta të Jugoslavisë, erdhen me dhënë provim pranus. Përveç atyve që ishim na, edhe një herë u bo konkurenca ma madhe. A 7 vetë do të pranoshin në grafik. 7 vetë. A ishim bo në grafik, mos them, po nja 35-40. A është që to ku ju përcaktone për grafik? Po, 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 po. Se shkolla parë ishte e përgjithshme ishte, po. Po mirë, me gjitha te e përgjithshme, por kishte një rangim pak sa ma të një landë. Të një landës, ma te përmësohej grafika. Dhe ashtu kjo më gjithë dhe më dukë si përfitova shumë. Pse ndodhe mu një befasi shumë e madhe. Pi se më ndojshat te për me edhonë përvimi pranus, një avë ditë erdha në Beograd të klimatizohen. Me Beogradin, me atë zhurmë, me atë dinamikë të njerëzve, me gjuën të naonë, ande e këndene, më hanë të dvisha prej pesë Gjakovës, që të si një automjetë aty kalonëte, atje zhurma, dinamika madhe, po, ty dushë me pritë, disa minuta me kalu rrugën në terazi. Erdha me dashukë, Ata kishin provime, unë e thash provime ju, pi marrim një konvekt zbashku, edhe po pres një javë ditë, unë e po klimatizona, po dalë ju, pësa një ju, unë e si pëngoj, edhe ashtu vendosa. Pej se kisha me nuk, aqë shumë, nuk e kumë vrejt, orën dësa du tjetë provimi pranus. Se neve nja filloshin ligjeratat, në orën 9, gjithni, 2 vite, ligjeratat në filloshin në orën 9. Pse? Se me nxezi nuk dilë të herë, ne fizatojshin me dritë natyrale. E dush me dritë, duhej të fizatoj me dritë natyrale. Edhe une atë ditë provimit, edhe ku përshku një ditë, 2 ditë për para, ditën e shtune, shkova e bleva letrën me vendos, me zgjedhë pozicionin ku vizatoj mas mirë në klasën. Pozicionin se është një vend ku konvenon mas shumë ti.
mum konvenante, jo frontal, jo edhe në profil, po gjys profili, gjys anfas. Ashtu kisha punimin matë mirë që mund të apajsha. Edhe une e marë letën, shkoj me evu aty, kuriri nuk më lanë. Thëmë kuriri se mjef ka 2 vjetë isha aty. Nuk linte se disha klasën ku jem, ishte emnin klasë, ku kisha me dhonë provimin. Nuk gudzoj, I thëmë tje plek, paguj, që kash minët, paguj pare. Nuk gudzoj. Mare thash, lenë më tje atë punë, thash nuk gudzoj, thash esë, që kash për tje pja tërgova edhe shumën bukur të madhe, zgudzoj. E mora letën, e ktheva dhe zgudzoj. Dhe unë e ditën e hanë, në orën 9, pa një shrek, pa një zetë, që ashtu në një 20 minuta për para, me temën, se ajo provimi kishte fillu në orën 8, të gjithë kishin hi, të gjithë kishin vendosë punimin, edhe unë po këshyri, po një zhurmë, të më qashtë jo, po një klasa plët o mush. Shtafelajnë tim e kishim përples me një qoshe aty, vetëm këtu komzat poshtë që kishim prejk për murë. Edhe unë s'kisha vend as hunën me takoj me tabel, as dorënës më isha me zgjatë. Së më kishin leon vend. Ju thëma atyve kolegve, shtyju pak adi kolegë adi, shtyju pak, kishin në ardapin ishit, nuk më njefshin. Kishin në ardapin u istatë, nuk më njefshin. Më thëkë, jo, pse e bonu? Po edhe këta, dë Beogradit, e më kishin konkurent fort. Me mëzi kishin prit, me ndodhë kjo, se më kishin konkurent. Se qysh, ajo, unë e pata fillu me notat shkelqyshme, edhe përfundova ashtu. E ta shti, me mëzi prishin me bona I gafune, ndo një punë pa mire dhe me ranë përim. Edhe une me milimetra pakës ju barë të shtafelajat njeni të tjetër një atre vetëve, sa me shti kryte dorën me zgjatë. E vizatë kjo është e mundimshme me ndigju, është e mundimshme për çdo njëri, e lene ma për atë që e ka përjetu. Me qëfar ambicje përshkoj. Më një avdit për para, e unë e shkoj tashti 40 minuta me vones. Me temen 20 minuta ma herët. Edhe tashti leqi nuk kunisi unë e me një heri. Po boj një pozicion kisha lexu se mollat e hekin pak stresin. Sa është e vërtet në atë kohë si student, se e lezojshë vërshinin në vostin e kishe lezuate. Mollat e hekin stresin, ashtu. Edhe unë shkoj në përfundi urës savës, ka qenë një pëmë shicë, dhe e blej 2 molla. Aty shicë që një mollë, 2 molla e që të kënë të rëzi, edhe sa dëshë, edhe 3 molla, sa dëshë. Edhe unë I marë 2 molla, edhe ashtu pala, I marë për skajt lumit Sava, ku bashkohej me Danubin, që aty bashkohej Danubi dhe Sava, ishte akademia, edhe une në përkej poshetiti. E ha njën e në modh, e ha modhën tjetër, afronët të një kafene aty, edhe ullëm I thëm një kafe, me një lukë shëqer, edhe e pi kafen. Masi që e pi kafen, shukur këtë dhezën motorat e Boeingut, e më ka ardhë një motiv, kreti I bona, ta shumë varët vetëm piteje që ka me bo. Ata viç kishte kalu një orë gjysh. So, zgjatë Aja zgjatë të denorën 12. Okay. Denorën 12. Por unë e disha që ata muj me për një orë e gjysh, unë ata e vizatë isha mirë fartë. Po kur po së mëjshë me e pa modeli si isha në fund të salës, shumë largë dhe nuk mëjshë qetë me e pa si duhet mirë, ishte problemi.
që nuk ishte problemi tjetër. Edhe aty shkoj, atyre, edhe I dhezi motorat kretë, aty jep, edhe ma në fund, ja dal, e vizetoj, ndoshta ku mujtë edhe ma mirë. Ndoshta ku mujtë edhe ma mirë. Por, krasi me ata shka kishin vizetu, a I ishte shkelqyshën. Por mu se edhe ma mirë. Thëmë ku mujtë edhe ma mirë. Nuk e di, asë nuk mujtë me paragjiku, a ku mujtë, nështë bashmirë, se pi stresit edhe s'ku mujtë me I pa gjonat si duhet. Pi stresit. E kum qetsu vetin, e kum prunë në nivel, por nuk kum qenë mundesh me marrë me mend tash thëmë vetë me vetin. Qëfar përgjësie për vetë vetën, qëfar përgjësie për prindin, që e më kishte u dhëzu më shku, e qëfar përgjësie unë e sëtë boj grafika për shëshërin, e që I ekspozojnë për krejtë botën. E kum prejtu stres. Por, kur përfundoj provimi pranus, dhe doli rezultati pozitiv, kalova, atëherë I dhash vetit komoditet, që t'ja fali vetit atë, por shqilësin e pas shumë të madhe. Unë e përshkoj dy ditë për para, po s'ma pranojaj me hap, me vu pozicionin. E menja ime, po thëmë, dy, në cëmë, qëkoj për para, dy ditë, aty me vu. Kjo ishte ambiciozit për mu tepër, mirë po, sa ishte ambiciozit ishte edhe e palejushme, që t'hish t'hin dikush, më thonë, nuk lejonte kuriri me jetë, se do t'a pagute, me hi dikush, me vu punë, ato, vetëm letën, se shë me mu, kur që mune dola për jashta, me vu letën, s'kisha problem tjetër. Jo, zgudzaj. E kjo është ajo që më dha më ndere motiv gjatë të në kohës, I vetëmi një gjenerat, dhe ta përfundoj matë sukses që dështa e kumprit, por gjithni të mendu se do të mundem diçka me kontribu për vetin, e atë akoma mund të thëtë dikush jam modest, po nuk e kum pas në mendje time se jam që do t'i kontribuaj edhe kombit të. Unë e në atë ko, kum pas 10 libra që kum ilustru për redaksin rilindjes. Edicionin e rilindjes, pardon. Ramis Kilmendi ishte kryer redaktor. Dhe kom shumë libra, për tyne, mund t'ju të regoj, shumë libra të ti edicioni që I kom punu, që I kom qenë student, gjatë kohës studimeve, edhe atëherë më padhonë, bilim të ishe falimderës, se këto po më motivojnë edhe më punu në profesion, edhe kuptohet një biznis, mu gjëtë një biznis I mirë, Ramis Kilmendi, aty sërë, vishë në gjyqytorë, mersha, punojsha, edhe kështu që fitova dhe një simpati ndaj edicionit rilindës, më ndene vishën drejtorë të tjerë, edhe kështu që fitova, une, thë kom libra, do t'i shifë një 10 libra për fëmi, të rritur, biblioteka tana, I kom, cilat janë sot në arhiva, se vështirë që ti kenë njerëzit e rëndom, të di, shumë kush, thëtë, enin tonë, diku e kumë ndigju. E thësha, po vdije, thësha, ki pa ndo një libër që I kumë ilustru. A, po, kur e kumë ledzu këtë roman, këtë libër, po më kujtohet e ka ilustru Fatmir Krypa. Kështu që ishte një farë ndimes, ajo, e para kësajnë që kumë fillu diçka me ilustru, e para gja që kumë ilustru, që më dha një motiv edhe pak për me ilustru, ishte libri I Agimi Branit me humor, humoristik. Dështë e dini,
Qua vadis djelesh? Qua vadis djelesh? Edhe... Agimi ka pas shkru shumë gjana atër në radio, ka qenë shumë, shumë ai libra është, se dija, e kom, diku, e, shumë aktual ka qenë, jeshtë zakonisht mirë, edhe në radio, i bënd të homoreskat, edhe, ja pa ta bu libra në parë, në klasën e 5 të shkollës mesmet artit në gjysën vjetor, e më doli një honorar, bukur i mirë, para përgatitje për studime. Shumë e mirë. Ati ishte edhe shtu fitova edhe të edicioni një simpatijë ati. Edhe kështu që ata të edicionit mbishin punë, më theshin me telefon, vazhdimisht kisha. Edhe kështu që mu bo, thesha, duhet të tjetë dikush në Kosovë të ilustrator, ilustrim. Edhe e mora grafiken e ilustrume, dhe më thonë grafiken, mirë po grafika e ilustrume, kopertina, ilustrimi mrenda, u lexo ke libri, shkonte atje, kur gjo. Por une gjatë studimeve e kisha si nënbe, grafiken figurative. Dhe pasi që e kreva studimet, grafika figurative kishte një peshë, afirmative, më të lartë, se kopertina e librit nuk mund të ekspozohej. Une bëra një mori plakatash në për Prishtinë në atë kohë, dilëshe në për aneman Prishtinës, plakatet e mi, për shumë manifestime. Mirë po, sa qëkëshja prej fundit korzës, deri në kryt korzës tjetër, atje aj plakat u shkyk e gjysa. A që kishte jetën. Edhe mu kjam disi me dërmoralizonte. E sa bojsha une për atë plakat? Fitojsha shmim. Shmime fitojsha. Edhe të fitojsha shmime ndërkumtare në ish Jugoslavi, atëherë ishte bukur punë. Kom pas disa qmime këtu. Edhe nuk e më vindë të mirë kush isha plakatën e shkrim. Më duke shume... Ose librin o shlitante. Sukur disa raste që i përmena ma parë. A, po, e kum, po më kujtosh. E kum ledzu këtë libra, kum pa, kini ilustru. E vërtet është, po. E, ma ne fillova të kuptoj se jeta ma e gjatë e krijuesit është grafika figurative.